Një histori e rral dhe pazakont vjen nga qyteti i kuksit një burë sot 57 vjeq 21 vite më parë. Në moshën 36 vjeqare ka rritur të registroj si vajzën e ti, një fëmi që nuk e Nuk është mjaftuar me kaq, fëmi e pretenduar që askush nuk e kishtë e siel në jetë, por që e registroj në certifikat familjare si të tijin në vitin 2021, burë e shpallit të vdekur dhe që registroj nga gjëndja civile. Por përse i duaj të shpikte një fëmi. Sopa i kryoj vajzën imaginare në vitin 2002, kur ndërko Bashkëshortja ti kishtë e sjell në jetë dy fëmi në 98 -në dhe në vitin 2000. Për të përfituar në më të lartë ekonomike nga shteti si pas ligjit të kohës, familja duhet të 3 e tre fëmi. Policisë kuksit ju desh disa muaj të jetoj me metoda speciale për të zvulluar se gjësopaj kishte falsifikuar në dërvite dokumentet. Në 2004 -në dhe 2007, zoti e bekoj këtë familje me dy fëmi të tjerë. Me gjitha gjësopaj, vion të kishte të regjistruar në trungun e familjes dhe vajzen inexistente të cilës i kishtë vën emrin Ariola deri kur fëmija që egziston të vetëm në letra u bëhë 18 vjeqë. Kjo është limiti moshës kur prindrit përfitojnë dim nga shteti, kështu në vitin 2021, në moshën 19 vjeqare, duke mos ndjerë më përfitime nga vajza e registruar vetëm në gjendjen civile. Gjësope e shpallit të vdekur për të fshirë gjdo gjurëm të saj nga certifikata familjare. Hetusit kanë dushime se në të gjithë këtë veprim të rikriminale 57 vjeqari të mos ketë që vetëm, da i poetojnë për shpërdorim dhe tyre, një mjek që mund të ketë bërë certifikat false lindjeje dhe administratorin një agjencije funerale që mund të ketë bërë qestifikatën false të vdekjes, burin nga kuksi do të etohet nga Prokuroria për dy pra penale, mashtrimi dhe falsifikimi vullave dhe stampave dhe formularve.